personal më i specializuar, do thoja. Deputeti demokrat Luciano Boçi ka propozuar që të bëhet një dëgjesë me përfaqësuesit e operatorëve lokal të mediave audiovizive, lidhur me pretendimet që këta të fundit kanë me dhënien e licencave. Po ashtu, Boçi propozoi që pas kësaj dëgjese të thirret për të raportuar edhe kryetari AMAS Gentian Sala. Lam që do bëhet një seancë e përbashkët midis përfaqësuesve televizioneve lokale dhe përfaqësuesve të AMAS për të bashkërenduar më pas edhe marrëveshjen që ata e kërkojnë me shumë shpejtësi, prandaj unë e solla vëmendjen e komisionit. Pra, ndoshta ajo koha përcaktimit, zoti Toçi, mund t'i edhe marta, nuk kam asnjë lloj kundërshtimi. S'pari të kryejm seancën dëgjimore me përfaqësuesit e televizioneve lokale dhe pas të bëjmë edhe seancën dëgjimore në lidhje me procedurën që AMA ka ndjekur për ndarjen e rrjeteve frekuencore. Përfaqësuesi i mazhorancës në Komisionin e Medias Fatmir Toçi pranoi kërkesën e opozitës ndërsa pritet që dëgjesa të mbahet javën e ardhshme në një mbledhje të posaçme. Ndërkohë në Prokurorinë e Tiranës kanë filluar hetimet për mbledhjet dhe favorizimet me dhënien e licencave kombëtare pas padisë së Ora News dhe operatorit Tring.